Мана болгот. Кој на се па муйда? Ерда и дел. А ја сија. Шнеш по. А муйда блува. Ердо мир. Ај баш. Чушете. Мир. А ја ме лазније ме дјеме ме шери ме шери. Екзов шкетуд. Ме дјеме ме лазније ме да ша мир крејт. Ја рабе баш ке екзов шум, е франдеш шум, е не е ту риту, е басган, е да си ме вете. Gjema që njëmi të vakjet më njështë të ndërë përshëreve. Më njërë shumë ndërë unë. Njësë të vjetë. Më shkim për halë. Për në dhejët pas gërë. Egzof. Hajë pash e njëra të rritë. Më shkim për halë. Hajë pash e njëra të rritë. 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 Në djemë me lo. I smeti i veqës. Po i ti pasha të zhë. Pse pa thuk që është do? Pse s'u vë për gjo? Po ti na vë gjithë morë, jo neve për tonë i vë. E pas thuk që është se vishë vëjnë. A shumë dhe më kritikë. Shumë më fërën dhe. Pas e janë shvirë. Që një ndjenë? Një të ashtë. Vetë, vëtë së në bërë. Ma lohit për ti vetë shvirë. Bre, një shpëzore të dojë. Jena në koshin. Gjepacelimi, që shvijen? Kreta është një. Mirë, mirë është nëshë. Që shvijen t'jamë? Po ka precijë. Si more? Si more një bëllë të unë. Hani mirë, hajë bëmëshin. Jeti more një të pas të pashë të. Me pasmolla ta ma mirë. E di, falim dhe jetë, isholla vesh me shnosh, me familje, me të në të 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 të
Pasen e? A bilot e? Dhe e traf mirë? Ton mirë. A në shërë. A e bon, shi ton. I mërë se e fa. Që që e? Mirë e ndërë. A je mirë. Shë në shpo. E i kia ka dhe në vërë. Po i mirë për shu. Në vlogo me djollë edhe me... Ti që rritë vasë. Në vërë. Në vërë. Në vërë. Në vërë. Dobrý, pojďte. Pojďte. Doktor, çabar, çabar, yok başa koştuysan. Ha sebat değil mi? Ama sebat değil mi? Hayır. Hayır, niye? Hayır, doktor. Teşekkür ederim. Hayır, niye? Niye, doktor? Zagon? Hayır, zagon. Hayır. Kadolle mropa, doktor. Doğru, çüşeyi, doğru. Hayır. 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 E kushajës, ajë, pasitë. Jo, skuq ti do. Ja zi, ajë, ajë si. Kë, ti po të zi kë. Po. Se të si si. Prova, ajë mia. Si. Jema folim na po. Vezmi se ka. Përndirë, zdita më të mirë se vetëm. Shumë përndirë, turpia. Më të mirë, më të vlefshme, s'ka për mua. Respekt të dhar. Falënderit të shala e trashegat. Falënderit shumë, të rritnina. Që kjo nga ka prunë që të se s'këshon mujtën? E kështu që o që këtë me o që këtë nuk ndrëgët, po veç dhena me Luvanin pak asoj. A, pas këti. Po. Nes. Që e vështu me vështu? Vështu ato, vështu që të të primu. Vështu. Vështu me duje pak, vështu me vezet. Vështu me duje pak. Vështu me duje Doktor Ridina, respekt. Vec inshallah ekzon e trashëgon hudën. Jo, shkajni këtu, në krejt, të dhe tri shkroni që keni formuar edhe keni bon, edhe falënderit respekt për juve. Pak shkurt, po nëse tri shkroni në pak shkurt. A je mirë? Gjithë një familje. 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 Gjithë Gjatë vojnë për isi për gëzimë. Bërë e mujtë, e jesi, qështi. Të rritë një rafan djetë. Se, e një mirë. Se, e një mirë. Për e përgjë. Ho, e mirë. Autrovi, ha. Këtë në në, e mirë. E mirë. E mujtë. E mujtë. Qështi. Gjitë për e pojnë. E mujtë, e mujtë. Ja, ja. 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 Ja
Prof. Amuita, a je mirë, a një me shka distanë, sa në doktor Gani. A shto po, jo, jo, Zotë e madhëshëm, shtë në të miratua dhe rahmetin tënë, dhe mos në mungë për ndërë të matë madhë pejgamber, lillahi al-Fatiha. Ej, a pardon, s'tu, edhe një dita, po pa shangë zatë, po shtë i zatë. Me nga të rritë, të shtu dhe përsi. Ej, prarë! A po më bërë s'tu, ja? Eta e jamë, po pa bërë. Dalin aty bërë, do aty kjo djali kjo i rio, taj që ke kumë për pjetë, u mënojke me shkurtu kohën, me apo rezet djelit, e u mënojke që ki kryte, ku teke që i penzet, këj plaku, ta veç u këty, ja këtë i shpinën, ta dhe dorën që shto ta rike, me shpinë ka djelit. Këj u përfullet ke tha ty u mënu me këshyre, me thone që dulqi, me fituet, me entuziast, këj plaku, heq, 5 pare nuk jep këti kur, plaku, ta dulë, vëlla, njëri ju ku dulë sveshe, komisioni vendosën të vend, po plaku ja ka këthi shpina se ja ka kësirë rezën këtë i prejkë, këtë i ja kësirë borimin, po du të mja kësirë rezën. Që i bjenë edhe plaku zhjithët, definitivisht kjo është spjegu se edhe skaktu, po komplementariteti ose bashkimit i të mirave triut, edhe dhe temi të më shumët, unë du me folë për i përvojës temë, se unë tjetër senë nuk dimi ju kalëzhu, unë dimi ju kalëzhu që akum po me sy e që akum një me vesh. Në historinë temë që jënë tonë si uqa mas dajive, mas të drajnë rrugovës, por rrugës kom taku njerëz edhe situatat ndryshme. Mesin e tyne, në vitin 92, ka 92 që aty, o konor thaci në Shoqatë Shqiptarët të Kosovës, o konë në Union Studentave, edhe kanë qenë do protesta për më këthy në objekte, nëse ju kujtojë generatave,
Edhe ky ka qenë në Union Studenta dhe ka pasur bile, e kanë pasmojt një konferencë për shtyp, edhe egzistojnë dokumente, filma, i komon ato dokumente, edhe i kom publiku në libër, ku shihet. Pse përmenda thoqe? E përmenda se ka egzistu një situatë edhe një ngjarje që unë këta dy njerëz i kum pa. Një onë i quhet Hashim Thoqe, një onë Ibrahim Rugova dhe kjo është në Rambujet. Gjavet Aliti edhe Hashim Thoqe nuk kanë ardhë me aviona qysh po shku delegacionin në Rambujet, po janë ardhë prej jashtet, prej dikur në Zvicër e prej Zvicër e në Prancë. Në ndora në mramje kam rri Thoqe në Gjavet Aliti në Rambujet. Rambujet ja ka nisë pa Thoqe e Gjavitin se desli kë Mitterrandi, kryetari i Francës, do i ke me hap, edhe e ka pas ky Jacques Chirac, nëse Mitterrandi e punë në hapë. Edhe e krytin, 6-7 i kry hapja dhe, tash, ju keni nije, e keni ledzue, keni është për cjeve, në atë periudëm e konë, o konë, Kosova, o konë, blok ju, kësë që betonë, në të naunë, që ajo nxarje që ka ndodhë për që ato ditë që aty, prej të pestit, se kem pas të pestin, muniset, gjashtin, Serbia nuk lejoj në aeroplanet, se dashtën një pru grupin u që kësë me uniforma, e nuk i lejoj Serbia në aeroport, të najtë këta thanë, okej, okay, na vim pa uniforma, por nuk, dhe më thonë, këto që s'kontrolohen, edhe kanë marrë leje prej këti domit e këta, të armatosin në kohë, në kohë në Rambuja, Sylke, Azem Sylla, Jakupi, edhe kush o të të Thoqe edhe Zeka, pesin në kohën të qikës. Edhe erdhen, pipëm në aeroplan. Tash, krejta e që ka ndodhë që aty në qatë konferencë është takimi delegacionit shqiptarë në një vekë. Se njerët edhe i dinë si dinë, unë tash se kom dërmenë në ju moj të basë për konferenca në Rambujet, po si situata të punës edhe veprimit që ty në dë njerëzë. Plaku që të që vibrojnë rrugova dhe i rio që që tash në pasi dhe që ka i ka li dhe ku jënë, ku kam bërë në plus një trekta e ku e kam që ka shërë kanë bërë në plus një dhe dhe, po jo kur në dhe. Në së përgoj që da në kur shumë më dhe kur në dhe. Ska do? Po vjeni kaj dhe të në shërë. Kënë së të të një? Në të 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 një? Si një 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 rasi? Në të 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 mërë? Të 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 Po po çem. Kët moment të funksionimit të qytetit par komplementaritetit triut edhe plakut në parë. Nëse konsiderohet plak Pendoj Rugova dhe Iri Hashim Thoqe. Përfundimet vetëm, përfundimet që jo në fillim e të. Le do të telefon. Në liber, se po mbje ketë që po t'vijë në liber të në liber, po ka meta jo dhe jetë. Oshë një fotografi, Thoqe me Rugovën, kur e kanë pa njerët, që ju kë hokin e një, ku li fa fjallësh, e dini, ka po, si s'ka po e. Kur e ka po dikush mas krejtë kësoj, një fotografi që e këmë botu, ka thonë, që që ja pas kanë folë të dhja, dhe dhej që aty ka qenë, dhe me thonë, ajt defekti i dhe temi dezinformat. Dhe për ju thonë, kësh, unë për ju thonë një, 16 antarë kanë qenë delegacion, 4 kemi qenë staf. Unë gjdo sekund jëmë konë aty, dhe më ka pas lirë sekretar delegacionit me Rambujen, me konferencen, me da. Edhe këmë pas një komunikim me Hashim Thoqen, gjallë është, me ka thonë publikisht në televizion, ka thonë Adnanin e këmë bashkë luftarë në Rambujen. Jo në teren, jo në luftë, po bashkë luftarë në Rambujet e ka thonë, gjerim është e ka thonë në pjanë Kosovë, nejse së në nësë. Po përdu me thonë që këtë janë kompetent për qëtë konferenci dhe ma pranojnë tonë, qosja ka bo liber dhe thëtë, Adnani ka shku më të shumë të. Përdu veç me rritë relevantën e kësaj që në të tonë. Dhe po e përdu, funkcionim maj madhë në histori, se më sërë një konferenci e Londrës në kumë 5 delegacione, dhe bota ka thonë ku shumë këta që s'flasin nërmi vetë. 5 delegacione në kumë. Edhe nuk kam po.
Në Rambuje, funksionimi në mes të grupit dhe temit luftës edhe procesit paqësor ka qenë funksional si asë në herë në historinë. Halal i kohë të ashtë në faqit për qëndru shmënin që e ka pasë edhe insistimin për me nëzirë maksimumin prej konferences, halal i kohë edhe Ibrahim Rugovës që jo të regu suqel dhe të kur nuk ka marë turp me për kapadajla kuptimin që jo në kujon kryesore si me. Aty ka funksionu. Dhe qa që ka funksionu mirë, që historia nuk e manë mend kë komplementaritet. Do me thonë, trimnia dhe jo azgënia e ademja sharet, temperamenti, inteligenca e hashim thosit, urtësia, jo botësia e Ibrahim Rugovës, ka funksionu që aty, edhe ne kemi dalë, edhe kemi gjëndzu dhe edhe një histori që ka ndodhë masandej, me proces këpëtas. Se më saroni luftohet, edhe përfundojnë që është përfundojnë me të. O zhvillu një luft e vogën, më falëni që përthëm e vogën, drenic me thonë luft e vogën, nuk o mirë, por duhne më kuptu që a përdu me thonë. Një luft e kontrolume dhe një luft e cila, kur ka përfundue dhe ju në majtë zxedhit, një parole ka pasë në Dardani, më së të koftë halal gjaku, për shka këtë fitores grupit tjetër. Por, kërkush nuk po mirët me një sen tjetër, që qëta luftar janë edhe njerë që kanë luftuë, që e kanë pranu qatë rezultat edhe ju kanë nështru procesit halal gjukur. Prej armëve që i keni dërzuju, prej transformimit në TMK, krijimi partive edhe hecja procesit për para. Dhe ju e dini, valohen qeveri se kërkush s'ka funkcionu ma mirë se Ibrahim Rugova është në tonë. Si e dini vetë, dhe më dojnë kuptimin e koalicionit e qështimis procesit edhe të evidentimit të njësës. Une për e përmbyllë dhe ju falenderoj që më dëgjut, veç e pata qëllimin me thonë që të farë fuqinë, veprojnë edhe i riu të temi edhe qashë një kosisht edhe rezultat të zikët. Faminerës.